Shtëpit e barit janë këthyër në një fenomen shqetsues në Shqipri, teksa kësa rasti fundit është goditur në Tiran, ku në afërsi të fshatit Pinet, një 32 vjeqare kishtë për shtatë urbanesën si ambient për kultivimin në kushte laboratorike të bimve narkotike. Këto janë momentet kur forcate policisë e shtetit kanë dërhyrë, teksa kanë arrestuar në flagrant shteta si në ribandaja, ndërko është në kërkim 32 vjeqare Arudina Gjambazi, e cila rezulton se kishtë marrë këto objekt me qira. Në prangat e policisë kanë përfunduar dhe dy punojnë e si OSHOES, që në Alhasa dhe Erion Mema, si dhe u procedua penalisht kure plaku i fshatit e Leska Plani, si dhe inspektori i policisë në këtë zonë, Adrian Maliku. Si pas policis e tiranës, 32 vjeqare Rudina Gjambazi dhe shteta si Bandaja e cili u kap në flagrantës që ndërhyre së shërbimeve të policisë. shtëpine kishin përshtatur për kultivimin e bimve narkotike ma në të lampave, dërsa punojnë si OSHOES nuk kanë konstatuar lidhjet e palishme të energjis elektrike në këta ambjent, zonë të cilën ata i kishin nën monitorim. Prej Afro 28 orë është forësat të shumë të policie të organizuar apo krejnë të gjithë territorin e qarkut fjerë në kuadrë të luftës kundër kultivimi të bimve narkotike. Tunele që dikur përdorëshin nga ushtëria shqiptare, magazinat private, shtëpi private, si dhe sera që janë dërtuar nga fermerat apo toka që janë në gryka kodrash dhe lugina lumensh, kanë kaluar në sitën e policisë shtetit. Nisja këti operacioni përkone dhe ma afrimin e stinës të pranverës, ko kur nise dhe mbjellja kanabisit. Ndërko, kontrolët e policisë e shtetit kanë vjuar dhe në Vlorë, që konsiderohet dhe sikru e qyteti kanabisit në Shqipri. Syri televizion mëson se janë kontrolua rrëth 300 objekte në qytetin brektetartë të Vlorës, ku me styre janë garajt dhe të fshetat të dyshimta, taraca, tunelet të ushtri, si dhe sera private. Deri më tani nuk kemi një raportim nga policia e shtetit, sa i përket bilancit të kti operacioni.